Po, në Turqi për 20 minuta del rezultati i zgjedhjeve, pavarësisht se ankimimet edhe ato pasaj sa mbledh të gjithë shkolla, e gjithë shkolla për shkak që ka 200 klasa, 100 klasa, 50 klasa, shkon te 1 orë gjys 2 orë, por çdo kuti, nëse nuk ka probleme, nuk ka ankimime nga një grup i antarëve të komisionit të kutisë aty, për 20 minuta, 25 minuta mbaron një kuti e numrimit në Turqi. Edhe një pyetje, çfarë ore mbyllen qendrat e votimit? Pra kur fillon dhe kur mbaron procesi të dielën? Në orën 8 deri në 6, por do të japin QQZ-ja të ditën e premte, se çfarë ore, sepse Turqia ka një 3 orë diferencë nga lindja në premtin. Edhe kur zgjedhjet janë po në kohën e dimrit, në fund të vjeshtës apo gjatë dimrit, do ka pasur diferenca orë, domethënë nga lindja deri në Istanbul në Edirne, kurse tash nga që është një kohë në 15 në 14 maj, është në mesi i po të thuash afër verës, ka mundësi që ky orari do të jetë i njëjtë, domethënë nga ora 8 deri në orën 6, por gjithsesi do të presim jesë kanë këtë zonë turke që të japë publikimet zyrtare për këtë.